Si pjesë e AGK-s, a mundesh më na tregu na ile me çfarë probleme përballen gazetarët më shumë ti, edhe në terren, por edhe në vendin ku ata punojnë? Lloj-lloj. Lloj-lloj, të ndryshme. Qas ko. Gjithçka, në terren, rastin e fundit e kemi pa kur dy qytetarë të këtij vendi janë në gjendje edhe me kidnapu gazetarët. Bukfalisht me i mbyllë dhe me i majtë me një garazh, do me thonë dirin këtë nivel arin mos respektimi, le ta quajmë lehtë kështo, pa përdorë termat e tjerë që mundën me ofendu dikën, ndaj gazetarëve, edhe këtu mendoj që ka një sër faktorës që kanë ndiku në krijimin e këtij ambienti. Po prap, fajin kryesor, gjithmonë si pas me, e kanë institucionet të cilat japin shambull të keq, ose nuk japin shambull të mirë, që duhet mi respektu gazetarët. Unë nuk kam pritje prej qytetarëve që nuk kanë shumë informacion për punën e madhe të jashtëzakonshme që bojnë gazetarët në teren në baza ditore, nëse nuk respektohet kjo punë dhe kjo profesion prej njerëzve që janë në krye të institucioneve. Çka, pse duhet me respektu një gazetar, nëse e shohim që gjykata ka vendosë për shambull me dënu një person që ka kërcnu me jetë 300 euro. Qëfar shambulli po japë, qëfar mesajji po japë në institucionet tona. Ose nëse kryeministri, ose ministrat, ose i quin dërmarjet për bashk të kriminale, gazetart, ose mediat në përgjithsi, ose nëse gazetart quhen njerës të vuqicit, ose... Kjo me automatizo me japë mesajin mandejt të njerëzit, të populata që gazetart janë këtë, gazetart nuk bojnë kur gjo, edhe prandaj unë kritikën edhe brengën matë madhe kam qasja në institucionet në raport me mediat edhe gazetarët. Edhe prandaj mendoj që është një ambient jo shumë i favorshëm për gazetarë momentalisht, edhe shumë keq. I los krejt e dita që ki dëgjus pa fond, e kisha shfrytzu këtë moment, me ju bo thirje që mos me qenë shumë të ndikum prej atyre që thojnë, sidomos njerëz të mpushtet për gazetarët, sepse ka plot rasti kur aty nësë ju kanë venon me raportu drejt për një problem që ndodhë. Edhe prandaj mundet me qenë kjo qasja e... jo e mirë, jo miqësore ndaj gazetarëve. Kështu që letë jemi pak krejt bashkë, letë jemi pak matë menqëm në botë kuptimin tonë që shë kriojmë një mendim për një medium. Do me thonë, na nuk e këshim ditë që ka ndodhë nëse s'kemi gazetarë, dhe këshim qenë tërë informativ gjithmonë, kështu që duhet me pasë jashtëzakonisht shumë respekt për punën e gazetarëve.